Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Maliç referuan materialet në prokurori dhe filloi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasit QQ 50 vjeç dhe EQ 25 vjeç, banues në fshatin Barç Korç për veprën penale shpërdorimi tokës kryer në bashkëpunim. Këta shtetas janë kapur në flagrancë nga shërbimet e Komisariatit të Policisë Maliç në fshatin Sovjan, duke ngarkuar në dy automjete tip Mercedes-Benz dhe Fiat Ducat plej organik të cilin e kishte siguruar në mënyrë të kundërligjshme duke gëryer dy dynim tokë. Për pasoj ishte krijuar erozion dhe deformimi sipërfaqes së tokës në këtë fshat. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan dy automjetet, materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parë Korçë për veprime të mëtejshme.